Mirëmëngjes për gjithë nderuar shikues, është edicioni i parë informativ News 24. Rreth 100 qytetarë kaluan natën në pikën kufitare të kapshticës pasi kuota prej 300 personash e vendosur nga pala greke u plotësua që mëngjesin e së shtunës. Edhe sot në mëngjes janë krijuar radhë të gjata pasi kuota ditore është plotësuar. Ne tani do të lidhemi me gazetaren Lorena Kodra. Lorena, përshëndetje. Mirëmëngjes, Sida. Atëherë është plotësuar kuota për kalimin në Greqi, vendosur nga pala greke. Si është situata tani, Lorena? Po, Nikita, ne në fakt i jemi bashkuar qytetarëve shqiptarë që duan të kalojnë drejt shtetit grek që prej orëve të para të mëngjesit, këtu ku situata vijon të jetë e njëjtë. Për fat të mirë, në fakt pjesa e qytetarëve të cilët kanë pasur gjatë gjithë natës e kanë kaluar natën në pikën e kalimit kufitar të kapshticës, kanë kaluar dhe janë bashkuar po ashtu edhe një pjesë tjetër e qytetarëve që kanë ardhur prej orëve të para të mëngjesit, ndërsa për sa i përket situatës aktuale, po vjon të mbetet e njëjtë pasi ka radhë të gjata mjetesh, po ashtu edhe qytetarësh të cilët presin nga momenti në moment të kalojnë drejt shtetit grek. Në fakt, nisita duke se po përstritet e njëjta histori, pasi kuota tashmë është plotësuar me 300 udhëtarë dhe ne në fakt sapo jemi lajmëruar nga një komunikat nga policia që nga ka bërë të ditur se tashmë pala greke po ju bën apel të gjithë qytetarëve shqiptarë që i drejtojnë kësaj pike të kalimit kufitar drejt Greqisë për të mos vijuar të shkojnë drejt kësaj pike pasi është plotësuar kuota dhe do respektohet kjo kuotë. Pra çdo qytetar që do të vijë, faktën është edhe si një thirrje nga policia që të mos krijojnë pra radhë të gjata automjetesh në këtë pikë kalimi, pa ashtu edhe pritje të gjata ashtu sikurse ne kemi raportuar edhe më herët, pra natën e të shtunës ku shumë qytetarë, rreth 100 qytetarë kanë kaluar natën në kushte të vështira, atëherë policia ju bën përsëri thirrje qytetarëve që të mos vinë në këtë pikë të kalimit të pakën deri nesër në mëngjes. Në fakt është ngritur edhe një postoblok është ngritur në hyrje të qytetit të Bilishtit, aty ku edhe bën të mundur mos kalimin e automjeteve në drejtim të kapshticës, me këtë ju krijon mundësitë e personave të tjerë që kanë mbetur këtu të paktën të respektojnë radhën, pasi vetë qytetarët në saj të komunikimit që ne kemi pasur më herët kur kemi ardhur pikërisht në pikën e kalimit kufitar të kapshticës, ata do vijojnë të presin edhe orët e mbrëmjes për të pritur kështu radhën deri mëngjesin e të hënës. Në fakt edhe do marrim edhe reagimet e qytetarëve në fakt që po presin prej orëve të para të mëngjesit. Ndërkohë do të ri prej sa orësh po prisni? Në orën 4 të mëngjesit. Po pres. Na thanë do kaloni tashi. Nuk u na erdhi lajmi se sa e di që nuk kalohet tashi. Nuk e di se do bëjmë, do përim të ditën këtu, të natën, nesë në ora 10 më mbaron tamponi, nuk e di që arë mund të bëjmë. Këtu të shi, më së themi se i ka fajt vetëm në shteti grek, i ka fajt edhe shteti tonë, pra syre, tamponet kur i bëjmë, të më shbëj 1000 tampone në ditët për në kapshtisë, po të bëjt 300, jenë të rekultat. Tampone, të bëjt 300 që njëzit të kalojnë. Mosë rollate në rrugve, mosë dhe në rrugve me ditë të tëra. Zotri, në qëfar ure keni mbëritur në pikën e kalimit kufitar të kapshticës? Në orën 4. Në orën 4, 4 të mëngjesit isha këtu. Si ishte radha kur ju erdhë? Radha ishte gjërë 2-3 km. Për fatë, arita gjërë këtu 5 makinarë më në trari, erdhe i lajme, blokim, do frejtën lasë. Si të tëra, nuk do lëvisë që këtu. Gjerë, nesë në mëngjesë kur të apet, nuk do lëvisë që këtu. Jam i detyruar të rrisë. Ndërko sa vështirë është për ju kjo situatet të dhe qëndroni në këto kushtë? Qatë bërë, shumë e vështirë. Shteti shqiptarët të rjetën kanë vojtur edhe do vojnë. Në zdo qeveri që të vijë nuk shaj, jetër nuk shaj, atë që ishte nuk shaj se, po që qeveritarët janë kukull për mua. Janë kukla, ndërko përsa i përket informacioneve, jeni informuar që pas të 300 qytetarve që kalojnë drejt kapshticës nuk kalojnë në qytetar të tjerë, keni marrë informacion? Po, jam informuar, nga kusht të informuar. Vajtëm bënë tamponin, nuk në thanjë ligje. Erë në zumrat, nuk në thanjë ligje që 300 edhe do këthejsh, nuk në thanjë. Atere, se marrë vesh, nga kusht të si informuar? Në telefonat të tuaj ka ardhur barkoti? Po, në ka ardhur ajo minima që
ke të drejtë të kalosh. Dash edhe nga drejtu, ke të drejtë të kalosh. Atëre, për ma sjellat të barkodin, pse nuk më lejon ti? Qeveritë të merren njërë me tjetër, pse nuk më lejon ti? Ma më merdi barkodin, në orën 12 sonte me më mbaron. Atëre, që duhet të bëjmë? Ju duhet të aplikoni për sëri? Prap, në mesditës, që t'jem për nesër. Atëre, që është zhjidhja? Nuk nga jep njëri zhjidhja, nuk nga po njëri kokë shukë, kokë shukë. Pa. Ka që së kanë qatë. Pa. Dakor, po, falemderit. Lorena, nuk ndinë se ke gjithë tjetër për qëtuar? Po, në fakt, Nisita, doja të shtoja se janë rreth 70 qytetarë që vjojnë të presin në pikën e kalimit kufitar të kapshtitës, janë 17 mjete në fakt që janë në radhë, po ashtu edhe një autobus me 37 personat të tjerë që presin në pikën e kalimit kufitar të kapshtitës. Nuk e dinë se kanë po televizive për të afruar edhe se qytetarët e tjerë që presin në autobus, Nisita? Po, dakord, dakord. Drejtoj mikrofonit, lutëm, për të marrë disa prononcime shkurtra me qytetarë që presin në autobus. Në fakt, si ta duhet thëmë se të lëbizësh me autobus është më e vështirë se sa në mjetët, pasi Renata bëhet më e vështirë për qytetarë që janë në autobus, pasi duhet të kalojnë natën, ashtu si kur se e thash, 37 qytetarë brënda një autobusi, po nëse më dimoza operatori jënë për të marrë dhe qytetarë të tjerë. Përshëndetje, zotri? Ju keni udhëtuar në autobus drejt kapshtitës? Po, po. Në autobus jemi, autobus jemi dhe mekë për gjys, fik një manë sa veta ko. Ko 20 veta e kusurë. Edhe, aftë epidemitë. Sa vështirë është për ju të prisni në këto kushte? Alo, një minë. Po, po. Vjojmë të marim... Po, normalit gjë është vështirë, po presim, prikje si vështirë. Ndërko, do këtheheni një apës, apo do shëndroni dheri orët e paratë më gjithë? Po, tani me presim, ndoshta pëllë alemë që nuk gati lojë shansi. Shama së pëllë amare tamponi e ndërat parë. Kur ju mbaron tamponi? Nesër, nesër, në rënë 5, në rënë 5. Se, masë përdukës, këtu dhe jemi gjithë namë, ka. Ndërko, përse përket aplikacionit online, ju ka ardhur barkoti? Komplet, komplet, jemi shumë të regullë për të gjohë, komplet, jemi atë kompletumë. I keni kryer të gjitha? Të gjitha, gjitha procedurat, gjitha, komplet, komplet. Shari përpesh, që në beshej kjo asë i gjohë s'ka për të bëhë, në pritje s'ki vëhemi, të jemi shumë për shumë, shumë. Nga pala greke ju është bërësit i shqyretarve që nuk do kalojnë ditën e sotën, ndërsa pritët që nesër me gjithë të hapet për sëri kupjeri, pasi jam pezulluar. Ta që këtoja nuk e dim, nuk e dim, nuk e dim, po që duhet të farëzirë, duhet të farëzirë, se presim, si do gjithë dhe gjithë të njërës, me kemi punë, kemi lënë punë në gjithë. Qëfar ju penalizon? Përveç se Kosovë të shtuar përsa i përqejtë të tamponit dhe dhe tamponit. Puna që kemi, puna që kemi, unë e shati hunë punë. E duhet ishën punës, ose honë, e si përpres. Kjo është, nuk e dim, nuk e dim. Që e të bërë gjithë dhe të marrë, nuk e dim, nuk e dim, nuk e dim. A që lojë e sërë, të atër? Pa, dakord, Lorena. Po, një të da. Falemderit, Lorena, për informacionet e fundit që përcolle, si kurse dhe intervistat që mundet realizosh, do të lidhemi për sëri bashk në minutat në vijim. Falemderit. Ishin drejt për drejt me kapshtitësën me kolegen Lorena Kodra, ndërko Greqia ka shtyrë dheri në 15 qëtator, ku fizimet e uthtimit njësur nga situatë e koronavirusit, Ministria Jashtme bën me dje se për gjithë shqiptarët që kanë plan e uthtimi, dojtë kënë mirë parasysh regjimin e lëvizjes drejt qëtetit grek, Ministria për Europën dhe punët e jashtme njofton se nga data 1 dheri në 15 qëtator, 2020, mbetet në fuqi kufizimi hyrjes për shtetasit shqiptar për arsye turizmi, betet në fuqi kufizimi i lidhjeve detare dhe aerore me Shqiprin dhe Maqedonin e Veriut. Kështu, fluturimet drejt dhe nga këto vënde bën vetëm nga aeroporti Eleftherios Venizelos. Betet në fuqi kufizimi i numrit të personave që hynë në dit nga pika kufitare Kakavijës me 750 vete lejuar dhe nga kapshtica 300 vete mbetet në fuqi deri në 19 shtator, aplikimi kontroleve para prake për mes testit negativ PCR, 72 orë para mbritjes në vënd për personat që mbrin në aeroport edhe nga pikat toksore nga Shqipëria.